jemi përbod me probleme në sektorin energjis, me furnizim të regull të energjis, ato kanë diku shumë faktorë, me qëllim po këthejmë pak ma mrapa, sepse burimi gjeneza është pak ma herë, se sa që e kemë gjendën aktualit. Djetë mirë që në fillim ishtë kemë pas probleme me prodhimin energjis nga termocentrale tona, të e morë parasysh që nuk ka pas rezervat mjaftushme për shkak të vënesave në shpërndësime që në bon hadë edhe shqipitull. Dhe më thonë është zbëglu të thuj 50% prodhimi energjis në Kosovë dhe në ka silë të lashe pas taj, sepse importit jenë bukur të larta, djetë mirë që edhe ka herë edhe tregu, edhe po të kishë mjetët në treg, ka herë mungon edhe blerja energjis. Pas taj, qështja tjetër është që pasoj vendimi gjyësor, vendimi për masën e përkashme të cilin i sidhën nga gjykata para prakisht të melore, pas taj e vërtetuan nga gjykata e apelit. Ne kemi zbatuar vendimin për masën e përkashme për një dhëtorit, ashtu si e ka para po edhe gjykata. Pastaj ato ka filluve që një përkërsime maj madhë në sektorin në energjis, të e morë parasyrë që ne jemi qenë dytyruar të zbatojmë atë vendimë dhe nga fakturat, 3.5% është lërgun nga fakturat e konsumatorve. Mirë po, në një mënyrë, furnizimi ka mbetë edhe ma të tjetë bëhat nga kosti, sepse kosti ka bërë furnizimin asaj pjese prej mujtë prej vitit kaluar. Kemi informu edhe institucionet, gjitha institucionet tona, kemi edhe kryetarën e kuvendit, edhe kryetarën e qeverisë, edhe ministrin Luka, po ashtu kemi shpesh edhe kopje edhe për kryetarën e komisionit. Në më thëmë prej informimin tonë, kemi informu edhe juve, dhe më thonë, me gjendin shfar është edhe kërkesat edhe urgjentat që të mbëllohet, sepse kosti ka qenë edhe është në një pozitë shumë tronë, financiare, nuk është pozitë asë që të ndalë punizimin asaj pjese. Në pështjetje financare në mënyrë së ku institucionet të ura nuk kanë të regu shumë nga dishmeri të gjenë alternativë se si të mbëllohet, dhe më thonë, aje pjesë me energji. Qeveria Kosovës ka ndarë 1 milion euro për muin mars, në momentin dhe më thonë kur kanë dhoha ta ultimatum që i pej marë si duhet, për muin marsit 1 milion, sepse dikun 800.000 dhe 1 milion është vlera që furnizohet, kostaja për furnizimin e asaj pjese të Kosovës. Mirë po, qeveria nuk ka marë kur farë obligime për pjesën, për obligime që ka hy dikun bi 5 milion kostin dhe në COO që duhet këthejet, është detyru kostit të garantoj para në COE që një pjesë të asoj sasijet e energjis të akthej dhe në fund të mujtë mars. Ne, si që dini tash, faktikisht me një prill të viti, është do është të filloj vendimi, të hynë në zbatim vendimi ri për procesin e dy tarifor 5 vjeqarë, sepse ka përfundu me 31 mars, përfundov periuda kalume 5 vjeqare, për procesin tarifor që është ka të bëj me kostin edhe kecin. Jemi para një sfidet madhe që tash pjesave riu me vendimin e gjykatës që është endën fuqia masa përkoshme që nuk mund të hynë në tarifat të konsumatorve të tjerë pjesa e veriut. Ne sigurisht do të kërkojmë ndim nga kuvendit dhe nga qeveria që si do të cilëmi në këtë proces tarifor, që ka do të bëjmë me pjesën e veriut. Sepse na nuk uzojmë me lonë të ashtas të partët dikuj, sepse do të morën përgjësina si regulatorën e salom një operatorën nuk e mbëllojmë kostëm. Keni fillu bisedime brenda zërejes ose me qeverinë për kompenzim të faturimit i cili tash së pëthemi jashtëleshëm, po pa drejtësisht është bërë për pjesën tjetër të Kosovës. Ne kemë pasë edhe takim edhe me kryeministrin, në vazhdimësi kemë pasë edhe me ministrin Luka, kemë trajtu këtë qështje. Këtë qështje, realisht me këqyrë që shdo shduhe më këtë mjetët, do duhe nëse proces tarifor atë pjesën ngarkojme një tarif matë lartë, sësa për më këtë ato shka që e kanë morë energjin falës për shumë vite, edhe t'i këthejet konsumatorve. Në këtë rast, zbritja tarifave, dhe më thonë zbritja e kostove që është për energjin, një operatori, kush do t'jambëlloj operatorit pas taj ato.